Tani një pyetje nëse më lejon Greta, një kuriozitet kisha. Është një term që qarkullon dhe na e hedhin turimve kështu si shivere, luks, turizëm elitar. A mund të flasim nga eksperienca juaj, nga informacioni juaj, nëse turizmi elitar mund të jetë me atë dëndësi se në 250 hektar 10.000 njësi, apo edhe 16.000, nduket si koeficient të shfrytëzimi goxha i lartë, nuk e dia përputhet kjo me normat e luksit. Si janë raportet në projekte luksi elitare? Jo, raportet janë 0/1, 0.1 metër katror për çdo Si 0/1? Ma shpjegoni edhe për ata që nuk janë inxhinierë ndërtimi. 0.1 metër katror ndërtim për çdo metër katror vend. Okej. Pra 10% e sipërfaqes. Ja, 10% në 250 hektar nart duhet kishte 25 hektar ndërtim, thoni ju. Më pak, 25 hektar shesh baneset. Sepse banesa mund të jetë 2 katëshe, atëherë nëse është 100 metra një kat, ai çu 200 metra si ndërtim. Pra ajo do të jetë shumë e ulët. Po ky projekt me 10.000 njësi mund të jetë 10.000 njësi, ajo nuk është luks, e para punës nuk është luks, dhe e dyta nuk ka si të jetë luks, ndërkohë që ato do vazhdojnë ndërtimin për 10 vjet. Kush është ai aman? Këto thonë aman do të vijë dhe do të bëjë një resort. E thonin se tani nuk e thonë më. Po që ta themi për publikun, lejoni vetëm një sekond. Më fal vetëm një sekond inxhinier për ata që nuk e din, aman, përveç fjalës që të gjithë e njohim, është edhe një rrjet ultra luksoz hotelesh, i cili as reklama nuk bën, madje po të kalosh në rrugë as nuk e dallon ku është hoteli se është aq shumë i zhytur në natyrë. Ja. Dhe Edi Rama në fillim tha jena në bisedime me aman. Tani e kanë lënë, por imagjinoje. I thanë këta aman, hajde për zdesh aman. Aman nuk pranon ty që ti jesh duke ndërtuar, ndërkohë që ato milionerët vinë për pushim. Është një gjë e pa imagjinueshme. E kuptoj. Problemi kryesor për mendimin tim, unë nuk jam kundër zhvillimit. Unë do të kisha shumë dëshirë që aty të ndërtohesh 1 ose 2 resorte, mundësisht nga aman, mundësisht nga këto domethënë kompanitë më të mira, ajo është një gjë e mundshme. Por problemi bazë, rreziku bazë aty është çmimi tepër i lartë me cilin është shitur ajo tokë. Nëse ti e shet $250 milion, nëse ti e ke ble tokën $250.000, $1 milion, ti duhet të bësh investime të jashtëzakonshme, pastaj ose më saktë duhet mbledhësh para të jashtëzakonshme dhe ndërtosh jashtëzakonisht shumë që të nxjerrësh fitimin tënd. Pra, thjesht nga shikimi i numrave, ai projekt është dumt, si i themi këtu në Amerikë, është një projekt i cili ka shumë, nëse vazhdohet, ka shumë mundësi të përfundojë si gropa Hajdin Sedis. E them drejt me plot bindje. Si gropa Hajdin Sedis? Po, sepse ato do fillojnë ca shitje do bëhen, pastaj do ngadalsohen se me mira banesa si do kapën ato. Edhe në një moment do të ndalojë. Mbas 20-30 vjetësh përfundon. Por ka ata si bot fjalë, më optimistja që kam unë në mendjen time është rreth 11-12 vjet. Pra 11-12 vjet ato do vazhdojnë punimet në një zonë që edhe një herë, zonë e mbrojtur.